Po do të lë dhëmbët në zverk. Po mi lërë dhëmbët. Mirë si do dalësh, po do dalësh bashkë me Bonën. Nuk do dalësh vetëm. Jo, këtë s'ta bëj, se nuk e nxjerr dot Bonën se të kafshoj unë ty. Ja, ja. Unë jam i sigurt, unë jam i sigurt që ti atë herë ta bënë ke për ta thek me ato me ato gjestet tuja. Që si ballon direkt. Ta thonë. Si si ça thotë? Kam në kuptim. E di ai më njeh, prandaj dëgjoje, po, është lojtar i vjetër. Bëri dhe dy javë pushim. Po i njëjti nga jashtë edhe Alton edhe këtë, prandaj. Erdhi freskët. Zemra ti një nga jashtë edhe Alton edhe këtë, e dim ne. I ke lënë ti dëshmitë e tua. Prandaj të njohin ata. Ne japim unë po dëgjoj këtu mua. Prandaj edhe ky edhe Aldo të njohin. Nuk dëgjon, e shikon ç'i bën vetes, nuk dëgjon. Dëgjon, këto gabimi tim i madh. Se po të dëgjoj më shumë xhaxhin. Ah, ju keqen nëna juve. Po të më dëgjonit ju mua. Jo nëna, të keqen. Ja, ti je xhaxhi, unë jam nëna. Po të më dëgjonit ju jo, mua. Jo, ç'është kjo dëshirë e madhe ti je nëna, jo në tru të kokës. Una. Jepi ujë djalit. A vazë në godite. Alta Gracia nënën. Alta Gracia. Ku do ishit ju? Të mungon ai nishani. A ku do ishit ju? Po o sa i keq ishe, po të ishe gocë, o sa i keq ishe. Do ta kaloj aty. Mua po, hën, në ëndrrat e tua më të bukura. Po të isha gocë do ta kaloj. Tu njerëz nishani njerëz, ti njerëz do të nishani njerëz. Po të po të isha unë gocë, ti njerëz të ishe. Kallxoje më këty një herë kush është. Kallxoje më këty. Jam i shpërqendruar se nuk i kam dot Jo, babi. Nuk i do të mendjen aty. Babi 28 vjeç. Baba i ri. Kam i qenë, kam i qenë, e kam i qenë katër vjeç. Me bonën e ke? Në cilën prallë? Në cilën prallë kur nuk është përfshirë Laerti, se Laerti pa bërë që nuk ta ka bërë këtë nder. Ua, di ça më ka bërë sot zbor. O, jo. Surati, legen, Jo, zi. Në cilën, në cilën prallë e ke një çun 4 vjeç që nuk është i përfshirë Laerti, se Laerti nuk besoj ta ketë bërë këtë nder. Dhe pse pikërisht ai? Laerti